Zëvendës kryeministri i Maqedonisë për çështjet e integrimit Bujar Osmani, i cili ndodhet për një vizitë zyrtare në Tiranë, ka folur për mediat e atjeshme rreth miratimit të ligjit për gjuhën shqipe. Ai theksoi se është i vetëdijshëm për sfidat me të cilat mund të përballen gjatë implementimit. Ne kemi arritur një konsensus ndëretnik shqiptaro-maqedonas se cili duhet të jetë niveli i përdorimit zyrtar të shqipes, dhe këtë e kemi materializuar në një ligj i cili tani ka kaluar gjitha instancat edhe qeveritare por edhe të parlamentit. Presim verifikimin nga prezidenti, po që se ai refuzon në shkrimin e këtij ligji dhe do e rikthejmë përsëri në parlament, dhe me të do të bëhet i plot fuqishëm. Sa i takon sfidave në implementim, ne jemi të vetëdijshëm për sfidat me të cilët do ballafaqohet implementimi i ligjit, për shkak se kemi pasur avancimet përdorimit të shqipes edhe në të kaluarën. Kemi pasur avancime në vitin 2008, në vitin 2011, dhe jo gjithmonë ajo çfarë shkruhet në letër përkon me realitetin, për shkak mungesës resurseve për të implementuar, qoftë resurseve njerëzore, qoftë resurseve materiale apo teknike, për të implementuar këtë ligj në gjitha nivelet për përdorimin zyrtar të Shqipës. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane të Republikës së Maqedonisë Bujar Osmani sot takoi edhe presidentin e Shqipërisë Ilir Meta. Ky i fundit përshëndeti miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhës shqipe nga ana e parlamentit të Maqedonisë si një hap përpara për demokratizimin dhe forcimin e rrugës integruese të Maqedonisë. Presidenti Meta theksoi rëndësinë e zbatimit të plotë të marrëveshjes së Ohrit për respektimin e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni dhe përmirësimin e klimës së besimit të ndërsjellë në mes të shqiptarëve dhe maqedonasve në interes të integrimit euro-atlantik të vendit.